Na kanë dhënë foton këtu. Edhe fotoja, edhe shtëpia është me foto që na çon aty. Kush të ka dhënë shtëpinë ti moj? Foto. Alo. Alo. O vlla, shtëpia që kam paguar për një javë, është familje mrena, a i një total me nëse i rrim jashtë shtetit, do me thënë me na hangër lek. Na të kam dhënë 2000 euro, ti kam çu me kartën e bankës. Ke hyrë gjyna me lekun tim. Kaq po. A lek djerse? Jo, nuk më keni dërgu mu, ja keni dërgu gocës që është kolegja ime. Po. Flas me atë dhe po me sa di unë ajo është pjesa e sepse nuk kanë pagu bankën, kredinë e bankës. T'ja u kanë, nuk e di se sa. Ja ta diskutojmë deri pak. Tash ne kena pagu me qira. Hesi, hesi ti ku kena ardhë, hajde. Si, Si t'ecim mrena, po? Rrobat ne. Oj, goca, unë jam n'shpi time me këto, a jeni n'terezi apo s'jeni n'terezi? Po na ishte na kanë Po thënë. na Ka i po i goca shi të tregoj unë ty certifikatën e banesës time këto. Po kam pagu lek, kena pagu lek ta zonë. Denoncoj, denoncoj ato atje. Po unë ku të rritë është 6 ditë, jo. Qa të bëj shqip, qa të bëj unë si zonjë, qa të fus mrena në shpi time unë ty? Po a ke vend ku të rrim ja 2 orë të pushojnë pak? As një